Ne do të shkojmë me njëri tjetrin, do të komunikojmë me njëri tjetrin, do të kemi marrëdhënie me njëri tjetrin, do të shikojmë njëri tjetrin, do të hyjmë dhe do të dalim tek njëri tjetrin, do të ndërtojmë gjërat bashkë, mirë po nga gjithë kjo jetë e përditshme do të ketë probleme, do të ketë do të ketë ciklete, do të ketë padrejti, do të ketë zullume. Drejtësia e vërtet ku është, nëse nuk e gjen këtu, do ta gjesh në atë botë në atë botë tjetër, andaj dhe Allahu Gjelle Gjelalu thotë, e fa hasip tum enna ma abethan, wa enna kumi la turgjaun, a menduat ju se ne ju kryuam juve kod dhe, ju nuk do të ktheheni të këne, do të ktheheni një ditë tek Zoti i fuqi Së so fundi thjesht me logjikë të pasur, ne e dimë shumë mirë që ekzistojnë galaktika të ndryshme, ekzistojnë hapësira të qellore gjigande, ekzistojnë trupa qellore dhe yje të ndryshëm, të cilat ne asnjëherë nuk i kemi parë me sy, por e dimë që ekzistojnë sepse kjo gjithësi e pafundme në syrin e njerëzit është e fundme te Allahu xhelle xhelalu që është krijuesi i saj. Mirë për çfarë ndodh? Brenda kësaj gjithësie kaq gjigande ne jetojmë pikërisht në një vend që quhet tok,

Nëse vdesim këtu, do të ringjallhemi po këtu, mos harrojmë se vdekja jon nuk është përfundim i gjithësisë, nuk është përfundim i jetës së kësaj bote, nuk është përfundim i gjallësave, nuk është përfundim dhe mbyllje e qënjeve njerëzore dhe krijesave të ndryshme që ka krijuar Allahu subhanehu ve teala, ashtu sikur rrethohet jeta e kësaj bote me galaktika të ndryshme, me hapësira qellore, me enigma dhe fshtësi dhe mistere nga më të ndryshme të lloj llojshme për syrin njeriu, për mendimin e njeriu, atëherë është më e leht që Allahu fuqi plot të ket krijuar brenda kësaj gjësie kaq komplekse dhe gjigande në hapësirat gjigande të, të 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 universit, të ket krijuar edhe botën e ahiretit, që është pikërisht është ajo çifti që çiftëzojnë njëra tjetrën, domethënë një, jet një jetë e, e përkohshme përballë një jete të përtejme. Po pse nuk shikohet kjo jete e përtejme? Edhe pse nuk arrim ta prekim këtë jetë të përtejme, sepse ajo i jep i jep kuptim jetës së saj bote, por në të njëjtën kohë i jep kuptim dhe sprovës në këtë botë kur njerëzit e gjithë ndot bashk janë sprovuar se cili për tyre do të besoj dhe cili nuk do të besoj, cili për tyre do të jetë i mbar dhe i mirë dhe cili për tyre nuk do të jetë i mbar dhe nuk do të jetë i mirë cili prej tyre do të adhurojë Zotin fuqiplotë dhe cili jo cili prej tyre do të jetë mirnjohës ndaj të gjitha atyre mirësive dhe bekative të ndryshme që na ka dhënë Allahu xhelle xjalalu faktikisht në kur nuk mund t'i numrojmë ato, atër e cili për tyre do të falenderoj dhe të lavderoj të fuqishmin Allahun Gjelle Gjelalu, bujarnin dhe furnizusin, dhe cili për tyre do të të regohet mos mirë njës, cili për tyre do të regohet mendje mal, cili për tyre do të regohet kry e neq, cili për tyre do të regohet arogant, cili për tyre do të regohet kry e lart, e gjithë kjo sprov jep kuptim pikrish bota e akiretit, ku njerëzit masit të sprovohem, gjithë se cili tyre do të ringjallë dhe një herë në ditën e gjykimit për të dhënë llogari për gjithçka që, që ka vepruar, për çka ka vepruar.